Sistemi si Ruda si është një sistemi cili kërë u kryua ose kërë u hartua ishte qëlimit i ishte identifikimi dhe registrimi të gjitha kafshëve buqësore, pra kafshëve që shkojnë në fund të fundit shkojnë për, për konsumë uman që në produktet e tyre mishi, qumshi dhe Far. gjithën produktet e tjera shkojnë për, për të konsumuar nga, nga populata kështë një sistemi cili kështë të bënd dhe ka të bëjë më saktësisht me identifikimi në gjdo numri krerësh në, në, në Shqipëri. A, a është sot sistemi ruda në, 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 në 100% të kapacitetit ti, këta nuk mund të themi. A ka vënd për më mirë? Sigurisht që ka. Shqipria ka, ka më shumë kapacitetet dhe mundësira të bëj për, për, për identifikimin dhe registrimin e krerve. Si pas sondajit fundit për numrit të, kre, të, numrit të krerve në Shqipri, që ka, vjetë qartë të rej që ka një rënjë të numrit të krerve, që kjo ndoshtë të vjen për një për një shtërë ashtërësh, dhe një ndërto mund të jetë, dhe jo mund të jetë, po që është dhe politikat e, e, e kontrolit shëndetësor të sëmundjeve në kafsh. Kërësish kontrolit të sëmundjeve infektive, të cilat ka një rëndësi jo vetëm për shërbimin veterinar, të sëmundjeve infektive si burqeloza ose tuberkulozi, por ka në rëndësi për shëndetin publik, sepse janë zonoza dhe zonoza madje, shumë të rezikshme madje.